Përshëndetje, ky është edicioni informativ për të gjithë ndjekësit e TV në rrjetet sociale. Ju sillim disa prej temave të përzgjedhura nga ne dhe informacione të tjera të ditës. Vetëm 10% e personave arrin të fitojnë betejën e varësisë ndaj kumarit. Shifra nuk është optimiste në mbar botën, por në realitetin shqiptar edhe kjo shifër nuk ekziston, pasi mungojnë institucionet e trajtimit të këtij vesi. I ftuar në emisionin Kafein, Henry Telhajer i kërkojnë qeverisë të kthejë vëmendjen në betejën kundër varësisë së kumarit. Për më shumë, ndiqni kronikën e vijim. Ndërsa kanë mbetur vetëm 4 javë nga mbyllja e lojrave të fatit në Shqipëri, shifrat janë tronditëse për të gjithë ata që kërkojnë ndihmë pasi janë të varur nga kumari. Rehabilitimi i kësaj kategorie është shumë i vështirë, ndërsa të dhënat nuk janë në favor të tyre. Gjëja më e vështirë është ai të marrë në kontroll jetën e tij. Është jashtëzakonisht e vështirë dhe në vendet europiane, cilat janë klinika të mirëfillta rehabilituese, përqindja apo statistika është 1 në 10 persona arrin ta marrë veten e tij në kontroll. Dhe është një statistikë vërtet dram, por të paktën secili duhet ta vrasë mendin dhe secili duhet të ketë vullnetin për të qenë ai 1 në 10 persona. Në Shqipëri ende nuk ka asnjë zyrë që ofron rehabilitimin qoftë private apo shtetërore, ndërsa shërbimi i parë duket se vjen online. I ftuar në studion e Kafein, Henry Telharaj thotë se tashmë ka një mundësi asistence online për të gjithë ata që janë të varur nga kumari. Por kush është problemi më i madh në vendin tonë? Në Shqipëri nuk ka qendra rehabilitimi, qoftë këto me para, me pagesë, qoftë këto falas. Së pari ky është hapi më i madh, duhet të pranohet. Problemi në Shqipëri është se është dhe problemi paragjykimit dhe njerëzit mbyllen, është sedra. Në çastin që njerëzit do të sfidojnë veten e tyre dhe do të dalin jashtë kontekstit paragjykues, ata atje do fitojnë. Ata do fitojnë se ata do kërkojnë ndihmë. Ndërsa nismën e qeverisë për të ndaluar me ligj lojrat e fatit, Telharaj e konsideron të cunguar. Mua personalisht më duket i cunguar. Më duket i cunguar në faktin se është një vendim i cili ja vlen për të përshëndetur se industria e lojrave të fatit kishte marrë kot patjetër në Shqipëri. Për shkallëzim të jashtëzakonshëm, siç e dim, ishim në rreth 4200-300 pika në Shqipëri. Po lufta më e madhe e cilën unë do sugjeroja të bënte edhe qeveria, meqense falenderoj dhe ju që më dhat mundësitë, është lufta kundër varësisë, jo lufta kundër industrisë së kumarit. Me dhjetra shqiptarë duan të lënë vendin në mënyrë të palishme. Një pjesë e madhe janë kapur në kohë nga policia kufitare e rinasit dhe vetëm në nëntor numërohen rreth 207 të ndaluar. Pjesa më e madhe u kapën me dokumenta false dhe të tjerë u arrestuan pasi rezultonin si persona të kërkuar për vepra penale. Policia e rinasit vetëm për muajin nëntor nuk kanë lënë të kalojnë kufirin rreth 207 shtetas shqiptar. Ata nuk plotësonin kriteret për të lëvizur në hapësirën Schengen, ndërsa ka arrestuar 10 persona për përdorim të dokumentave të falsifikuara. Sipas policisë, gjatë muajit nëntor janë kapur në tentativë për të kaluar në shtete të tjera 9 persona në kërkim për vepra të ndryshme penale dhe janë proceduar 52 qytetarë për kalim të paligjshëm të kufirit. Ndërkaq, një shtetas është ndaluar për mosdeklarim të hollave në kufi, kurse një tjetër është arrestuar për shfet. Policia kufitare e rinasit njofton se është angazhuar për përballimin e fluksit të udhëtarëve, rritjen e cilësisë së shërbimit dhe për parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë. Për muajin dhjetor ka hartuar dhe një plan masash të detajuara me qëllim përballimin e fluksit në hyrjet dhe daljet në aeroportin e rinasit, pasi për festat e fund vitit ka shumë ngarkesë. Ndryshimi i datave të pagesës së shkollës ka bërë që studentët e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës të ndërpresin mësimin dhe të dalin në protest. Ata nuk pajtohen me datën 15 dhjetor pasi më parë pagesën e kanë kryer në fund të janarit. Për këtë dhe disa arsye të tjera ata kanë firmosur një peticion duke kërcënuar se nëse nuk zgjidhen kërkesat e tyre, nuk do të hynë më në klasa. Studentët e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës janë vetë organizuar dhe kanë bojkotuar mësimin, pasi pretendojnë se administrata ka ndryshuar rregullat për pagesat e shkollës. Ata kanë sqaruar se fakulteti kërkon që të paguajnë brenda datës 15 dhjetor tarifën e studimit në një kohë që vitet e mëparshme. Ata e paguanin në fund të muajit janar, periudhë kjo që përkonte edhe me nisjen e sezonit të parë të provimeve. Veç kësaj, studentët kanë renditur dhe disa kërkesa të tjera, ku mes tyre dhe heqjen e pagesës për kreditet e provimeve të mbartura dhe pagesën me këste të tarifës të studimit. Mbi 100 student kanë firmosur dhe një peticion dhe derisa të marrin përgjigje nuk do të shkojnë në mësim. Studentët janë mbështetur dhe nga lëvizja për universitetin.
Shembet e parandërtesë pa konsensusin e banorëve në unazën e re. Për shkak të rezistencës së banorëve është dashur ndërhyrja e policisë së shtetit, ndërsa i gjithë ky proces është shoqëruar me tension. Këta banorë nuk kanë pranuar të largohen nga shtëpia Dykaçe dhe të tjerë që preken nga projekti Unazës së Madhe kanë shkuar pranë tyre për t'i mbështetur. Kronika në vijim na sjell përplasjen mes banorëve dhe policisë së shtetit. Është tensionuar situata mes banorëve dhe policisë në Unazën e Madhe. Vendimi për të shembur një banez Dykaçe, pa dakordsinë e banorëve, ka sjellë dhe përplasje të fortë mes tyre. Pas ndërhyrjes së policisë, e cila nxori nga banesa banorët e saj, ndërtesa Dykaçe është shembur nga punonësit e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Banorët kanë kërkuar edhe 3 ditë kohë që të nxjerrin jashtë nga banesa e tyre orëndit shtëpiake. Nuk e kuptoj me të vërtet. Si kërkova 3 ditë kohë për të lëvizur gjëra. Ju nuk mundët që t'i lëvizni të orëndit? Jo. Disa gjëra kanë lëvizur, por nuk. Në mbështetje të banorëve të kësaj ndërtese kanë bërritur të tjerë qytetarë të Astirit, që preken nga ndërtimi i Unazës së Madhe, por dhe përfaqësues të opozitës. Deputeti demokrat u bëri thirrje qytetarëve të ndjekën shembullin e jelekëve të verdhë në Francë në përballjen e tyre kundër qeverisë. Pavarësisht atyre kërcënimeve kanë qëndruar si qytetarë, e pa çfarë ndodhi në Francë. E pa se çfarë ndodhi në Francë dhe në fund fituan. Ndaj kërkoj gjithë qytetarëve të marrin shembull nga Franca për të vënë shtetin legjitim aty ku duhet, që institucionet e shtetit funksionojnë. Të marrin shembull nga Franca, nga vëllezërit motrat tona europiane. Ndërkohë protesta kundër shembjes së banesave janë mbajtur edhe në zonën e Shkozës. Rezulton që rreth 2.5 milion e pasurive të regjistruara janë me probleme, që do të thotë minimalisht duhen azhurnuar, përmirësuar, maksimalisht duhen bërë nga fillimi. Shteti shqiptar ka harxuar rreth 80 milion euro dhe dollar në këtë proces deri tani, pra nga 94, të cilat më shumë kanë krijuar kaos se sa kanë zgjidhur punë. Me shpejtësi si era, kështu vjen së fundmi Vodafone. Në prag të festave sjell rrjetin ultra të shpejt Gigabit. Sot gjatë prezantimit të parë, i ftuari që provoi këtë eksperiencë ishte Ministri i Infrastrukturës dhe Energjetikës që fal Gigabit udhëtoi virtualisht në rrugën e Arbrit dhe pa punimet. Gjatë prezantimit dhe drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, zoti Arkileas Kanaris, tha se Gigabit do të revolucionarizojë tregun dhe ndryshojë jetën tona. Ndjekim kronikën. Vodafone shënon një tjetër arritje të rëndësishme në industrinë e komunikimeve elektronike në Shqipëri, duke prezantuar për herë të parë eksperiencën e rrjetit Gigabit, më i shpejti i përjetuar deri më sot në tregun tonë. Gjatë eventit të organizuar në zyrat qendrore të Vodafone Albania, fal rrjetit Gigabit, u realizua në kohë reale një udhëtim virtual në rrugën e Arbrit, një prej projekteve infrastrukturore në ndërtim. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjetikës, Damian Gjiknuri, ishte i ftuari i pari për të provuar eksperiencën e rrjetit ultra të shpejt, direkt nga zyrat e Vodafone, pa nevojën për të udhëtuar drejt kantierit të ngritur në zonën e Klosit. Ministri Gjiknuri pati mundësinë të monitorojë në kohë reale ecurinë e punimeve në rrugën e Arbrit nëpërmjet një lidhjeje direkte nga kamera e dronit në syzet VR. Transmetimi live i videos në cilësinë maksimale 4K u mundësua nga kapaciteti i rrjetit Vodafone Gigabit, i aftë për të transmetuar të dhëna në milisekonda, pa vonesa, pavarësisht distancave të largëta. Unë mendoj që në shumë fusha, sidomos të pjesës e infrastrukturës e energjisë, aplikacione tilla do të jenë shumë të vlefshme, do ndihmojnë shumë edhe monitorimin e punës më mirë, do të shërbejnë transparencë, sepse ku ka gjë më të mirë se sa këto pamje në të gjitha kantieret, për shembull, po marr një shembull, apo të gjitha partneriteti publik i privat i ardhshëm të rrugëve, që ne jemi në një proces ekzekutivi, do të kenë mundësi të shohin në mënyrë transparente se çfarë po ndodh. Ne si qeveri e mbështesim të lloj agjende, do përpiqemi me të gjitha mundësitë që së bashku me ju ta çojmë përpara dhe kjo të aplikohet sa më shpejt dhe sa më mirë në dobi të konsumatorëve shqiptar. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, zoti Arkileas Kanaris, foli për këtë risi të Vodafone në Shqipëri.
Vodafone ofron kapacitetin, rrjetin global, ekspertizën, inovacionin dhe zgjedhjet e ndërlidhura për të përshpejtuar dhe mundësuar evolucionin digjital. Vodafone po krijon shoqërinë e gigabit në të gjitha tregjet ku operon, dhe Shqipëria është në të njëjtën udhë të investimeve dhe zhvillimit teknologjik së bashku me tregjet e tjera të mëdha europiane, si Gjermania, Italia, Spanja e tjerë. Rrjeti gigabit do të revolucionarizojë tregun, përvojën e biznesit dhe klientit. Ne e quajmë këtë revolucionin e ri industrial, ku fuqizimi ekonomik nëpërmjet risive teknologjike do të ndryshojë përgjithmonë mënyrën se si jetojmë. Industrisë si shëndetësia, arsimi, logjistika, bujqësia, transporti, energjia dhe shumë të tjerë do të ndryshojnë tërësisht fal këtij revolucioni digjital. Teknologjia në një shoqëri gigabit do të mundësojë automatizimin më të madh të shërbimeve, inteligjencën artificiale, internetin e gjërave dhe Vodafone së bashku me qeverinë do të punojnë për të sjellë këto përfitime edhe në Shqipëri. Vodafone po transformohet në një kompani gigabit për të udhëhequr këtë revolucion. Deri në vitin 2023, Vodafone Albania do të jetë një lider digjital, duke ofruar zgjidhje teknologjike dhe inovacion të vazhdueshëm në vendin ton. Vodafone Albania është e pranishme në tregun shqiptar që nga viti 2001 dhe deri më sot ka investuar mbi 1.4 miliard euro në vend. Si një prej kompanive më të përgjegjshme, Vodafone Albania i dedikon fonde të konsiderueshme projekteve sociale, si dhe është një prej punëmarrësve më të spikatur në treg për politikat e zhvillimit dhe rekrutimit të rinjve. A e dini se edhe baballarët preken nga depresioni pas lindjes së bebes? E nuk janë pak. Sipas një studimi të kryer në Britaninë e Madhe, 1 në 10 burra vuan nga probleme mendore menjëherë pas ardhjes në jetë të foshnjës. Për këtë arsye do të ofrohen kontrolle të shëndetit mendor për baballarët e rinj dhe terapi çifti. Nënat e reja shpesh vuajnë nga depresioni pas lindjes, por me sa duket ato nuk janë të vetmet. Edhe baballarët e rinj mund të preken nga depresioni. Duke u nisur nga ky fakt, Departamenti i Shëndetit dhe i Kujdesit Social në Britaninë e Madhe ka vendosur të ofrojë kontrolle të shëndetit mendor për baballarët e rinj dhe ata që janë në pritje si pjesë e kujdesit perinatal. Partnerëve të nënave shtatzana që vuajnë nga depresioni, ankthi ose psikoza, do t'u ofrohet mbështetje, terapi në çifte dhe ndërhyrje prindërore. Të dhënat tregojnë se 1 në 5 nëna duron simptomat e depresionit pas lindjes, por Departamenti i Shëndetit argumenton se pak vëmendje i kushtohet meshkujve. Studimet sugjerojnë se shumë burra mund të preken nga gjendja kur kujdesen për një partner me probleme të shëndetit mendor dhe mund të përballen me vështirësi kur një fëmijë vjen në jetë. Lajmi i ri vjen pas studimeve që tregojnë se në 6 muajt e parë të ardhjes së fëmijës në jetë, simptomat e ankthit dhe depresionit përjetohen nga 1 në 10 baballar. Depresioni është ai që prek nënat rreth 3 ditë pas lindjes, ndërsa së fundmi termi është zgjeruar për të përfshirë të dy prindërit, pasi pak baballar manifestojnë të njëjtat simptoma. Depresioni pas lindjes mund të zgjasë deri në 1 vit. Britania e Madhe ka vendosur të zgjerojë shërbimet e saj të specializuara të shëndetit mendor perinatal për gratë. Rreth 9.000 gra kanë marrë trajtim këtë vit. Periudha perinatale përfshin shtatzaninë dhe vitin e parë pas lindjes së një fëmije. Shumë lodra dhe sende të dashura janë krijuar nga vetë fëmijët. In Topic do t'ju njohë me shpikësitë e trampolinës, motorit të dëborës, mikroskopit apo edhe dorezave. Ky ishte edicioni informativ për ndjekësit e TV në rrjetet sociale. Ju falenderoj.